E kemi konsumuar tashmë edhe raundin e tretë të zgjedhjes presidentit, me sa duket, me çfarë na ka mbetur në dy raundet e tjera, e kemi humbur përfundimisht shansin për të pasur një president konsensual kësaj radhe. A është edhe për majorancën një shans i humbur ky? A e konsideroni dhe ju kështu? Majoranca ka qenë në kushtet e krimit të mundësive për opozitën që t'ishte pjesë e një procesi, ashtu si që dhe fryma e kushtetutës në fakte parashikon dhe edhe kërkon. Jo më kot, raundi për zgjedhjen e presidentit nuk është një, janë pesë. Dhe në tre raundet e para ka një parashikim të një shumicet të cilësuar, e cila nën kupton një numër vota që nuk përfshin vetëm votat atyre që janë në majorancë, në pushtet pra, por jetë mundësin që gjitha aktorët në kuvënd të gjejnë veten për t'i dhënë vendit atë një president sa më shumë konsensual. Po po si pas kushtetutës, nëse kjo nuk arrihet, sepse e ka pas paramenduar edhe ligjvëndësin atë kohë kur bëri kushtetutën, që jo domosdoshmërisht do të arrihej një konsensus e tillë, ka vendosur që edhe dy raundet të tjera me një shumicë, jo aq të madhe, pra më të ulët, në mënyrë që vendi duhet ta ketë mundësinë për një president. Pra, mos dakordësia me disë faktorëve të politik, majorancë, opozitë, nuk ka sësi të ndikoj në blokimin e zgjedhjes presidentit. Por, këtu e rëndësishme është për të thënë që fakti që norma kushtetuese e parashikon me disa raunde dhe në tre raunde të para e jep mundësinë opozitës të marrë pjesë, tregon që është një detyrë e opozitës për shjet në proces. Dhe duhet të tregon të maturitet opozita të shfrytëzon të këtë moment të cilin majoranca ja mundësoj në mënyrën më të mirë të mundshme, si që nuk ka ndodhur ndonjëherë në këto 30 vite demokraci, dhe opozita nuk e përdori, pra, e humbi këtë shans. Nuk mori pjesë si pas jush opozita, nuk bëri asnjë tentativë për që në këtë proces, nga ana tjetër opozita, o të pak të Nalibeaj, që ishte zëri kryesori opozitës për negocia, po themi, i emëruar edhe si negociator për zgjedhjen apo për konsensusin e për marveshjen për presidentin, ka deklaruar sot se kjo ishte një farsë. Opozita tentoi, u ullë në tryez, bëri një marveshje nga e cila i ku majoranca, i opozita. Një dështimet e opozitës nuk mund t'ja faturoj të tjerëve. Vetë opozita ka përgjegjësinë e vetë për mënyrën se si në këtë proces filloi që në fillim, kërkoi gjithmonë shtyrje, kërkoi gjithmonë momente në të cilat do duhet vendosë të kushte opozita, ndërkohë që ky nuk është një proces për kushte, ky është një proces politik, dialogu. Ky është një proces ku palët ulet, diskutojnë. Cili ishte kushti që ju patë që opozita po mundohej të impononte?